Agjenti Regulatori i Energjisë pritet të vendosë që tarifa e subvencionuar prej 7.7 lekësh për kilovator për furat e bukës të jetë e vlefshme vetëm për ato subjekte që prodhojnë bukë masive dhe jo produkte të tjera brumi. Ky debat është rikthyer sërish në vëmendje pasi Agjenti Regulator dhe bizneset e furave të bukës po negociojnë për gjetjen e një zgjidhjeje. Sipas kreutendit energjis, deri më tani janë me qindra bizneset që prodhojnë produkte brumi përveç bukës dhe përfitojnë tarif të lirë energjie me pat drejt. Edhe ne jemi vënë një pozitë shumë vështirë, edhe OSHE është vënë një pozitë shumë vështirë, sepse brenda këtyre ambienteve të cilat kanë një sipërfaqe relativisht vogël, atje fillon bëhet edhe prodhimi i pastave e tjera me radhë. Po kjo mirë, dakor, se ata kanë një prodhim në tyre, po aty ka edhe banaqe të tjera, frigoriferi që fillon shiten gjitho produktet e tjera. Ne o kemi bërë qartë që energjia elektrike është vetëm për prodhimin, ajo çmimi i favorizuar është vetëm për prodhimin e bukës. Prodhuesit kanë kërkuar që të përdorin dy linja energjie duke ndarë prodhimin e bukës nga produktet e tjera, por kjo është një situatë që mbetet e vështirë për të monitoruar në terren. Ata tentojnë tashi që të vendosin matës tjetër. Dhe thot ne vendosin, po OSHE s'na e pranon. Por ndërkohë vendosja një maci ka një praktikë të caktuar. Domethënë nuk mund të tronditet praktika e vendosjes si një maci dhe lidhjes si një kontrate vetëm mbi bazën e një interesi të kësaj natyre. Ky debat ka si zanafill kërkesën nga furnizuesi universal i energjisë, i cili ka propozuar që tarifa e energjisë e subvencionuar të zbatohet vetëm për prodhimin e bukës. Për pjesën tjetër të aktivitetit, prodhuesit e brumrave duhet paguajnë energjinë pa subvencionim.